shkruan Ben Blushi. Sa më shumë lexoj shtypin perëndimor, aq më shumë besoj se bota jeton në të shkuarën. Nuk lexon dot asgjë për të ardhmen. Ka qindra pyetje për sot dhe asnjë përgjigje për nesër. Çfarë ndodh nesër? Çfarë ndodh nëse humb Rusia? Po nëse fiton Ukraina? Çfarë ndodh kur lufta të përfundoj? A do jetë bota një lloj? A do kthehet lufta në një perpetuum, pra nga një luftë shkojmë në një tjetër dhe nga aty në një tjetër dhe prapë në një tjetër? Apo pas kësaj lufte do mbizotrojë një paqe e gjatë në të cilën vendet e mëdha vendosin që vendet e vogla duhet të binden dhe kur nuk binden, nuk mund të rezistojnë sepse askush nuk i mbron siç po ndodh në Ukrainë? Përveç rendit ndërkombëtar, do ndryshojnë dhe rendet kombëtare? Pra nëse do ndryshojnë kufin si në Ukrainë, do ndryshojë edhe kapitalizmi bashkë me demokracinë si rend, duke u shndërruar në diçka tjetër që nuk e kemi njohur? Shumica prej nesh kanë jetuar në një botë përgjithsisht të rregullt derisa ndodhi Ukraina. Rregull do të thotë që kufin nuk ndryshohen me dhunë dhe se popujt vendosin çfarë sistemi do të ndjekin, kapitalist, komunist apo hibrid. Sot kemi dy Kore dhe dy sisteme, nëse një dita do bashkohen. Njëri nga dy sisteme do bjerë, deri dje do vija bast se në çdo rast Korea kapitaliste do triumfonte mbi Koren komuniste, por sot apo më sakt nesër nëse Kina dhe Rusia përmbysin balancën e rendit ndërkombëtar, nuk vë më bast për Koren e Jugut, ky kal nuk e ka të sigurt fitore në hipodromin e Azis. Një lloj si dy Koret është bota sot, mund të shkoj edhe andej, edhe këndej. Ne jemi rritur me besimin se perëndimi gjithmonë fiton, sepse është në anën e duhur të historisë, sepse ka demokraci prandaj ka fuqi, ka para, ka shpikje, ka ushtrit më të përgatitura dhe armët më të forta. Po pse Gjermania e Hitlerit? A nuk ishte perëndim? A nuk ishte aty demokraci, zgjedhje, shtyp të lirë dhe prandaj shumë shpikje dhe zhvillim? A nuk e solli zhvillimin nazizmin dhe dhunën e Gjermanisë ndaj botës? Historia e Gjermanisë naziste ka treguar se e drejta nuk është gjithmonë në perëndim dhe se demokracia nuk pengon dot gjithmonë dhunën dhe luftën e popujve me popujt e tjerë. Prandaj pyetja si mbrohet perëndimi nga vetë perëndimi mbetet ende një pikë pyetje. A është demokracia e perëndimit e pakthyeshme? A na mbron ajo nga vetë perëndimi? Historia nuk na ndihmon të parashikojmë çfarë ndodh pas Ukrainës. Ne po shohim çfarë po ndodh në lindje, por nuk e di mende se çfarë mund të ndodh në perëndim, aty ku jemi dhe ne. Dhe kush lexon të djeshme natyrisht është pesimist për të ardhmen. Një nga përfundimet e luftës në Ukrainë mund të jetë një botë ndarë mes të mëdhenjve, një botë me perde, ku të mëdhenjt merren vesh për të bërë më të mëdhenj dhe të vegjlit pranojnë fatin që ju është caktuar nga të parët. Këtë lloj bote e kemi parë. Kështu u ndan gjithë vendet e Evropës në fund të luftës së dytë botërore. Të mëdhenjt hodhën një perde mbi hartë. Gjermania u fut për gjysmë në perde, austriakët dolën, çekët u futën, ne hym, grekët dolën, ne jetuam shumë keq për 50 vjet në perde, por bota jetoi shumë mirë. Nuk pati pothuajse asnjë luftë, jetgjatësia u rrit dhe njeriu shkoi në hën. Por edhe nëse rehatohesh brenda perdes që të caktojnë dhe ne jetoj me shpresë se këtë radhë jemi në perden e duhur, sërish pyetjet nuk mbarojnë. Nëse siç pritet Rusia do jetojë në izolim dhe sanksione, pavarësisht nga rezultati i luftës, sa do na kushtojë jeta e përditshme dhe mbrojtja nga rusët dhe armët e tyre nukleare, ku do t'i gjejmë burimet e energjisë elektrike, gazin, drurin, qymyrin, karburantet, pogrurin, miellin, hekurin, sterilizantët për bujqësinë, aluminin, platinin dhe bakrin. Të gjitha këto lëndë të para natyrisht do duhet i blejmë diku tjetër, por nëse do t'i gjejmë në masën që na duhen, në çdo rast do t'i blejmë disa herë më shtrenjt. Mjafton vetëm të lexosh në mënyrë ekonomike pasojat e kësaj lufte për të kuptuar se jeta jonë do ndryshojë rrënjësisht. Nuk e di a do jemi më të lirë në fund të luftës, por sigurisht që do jemi shumë të varfër dhe mund të jetojmë shumë vjet në krizë ekonomike që mund të shoqërohet me luftra të reja për tregje, për gaz, për naftë, për ushqim. Pushtohesh se ke gaz për të mbushur sobat, pushtohesh se ke litium që ju duhet celularëve të botës, pushtohesh se ke fusha për të mbjellë drithra, pushtohesh se ke shumë ujë, pushtohesh se ke plazh, pushtohesh pra për diçka që dikujt tjetër i duhet, por nëse ke fat dhe nuk pushtohesh sërish nuk mbaron këtu. Rënja ekonomike mund të çojë në ndryshime qeverish në shumë vende apo në një tendencë për anarshi. Forca ende të panjohura politike, radikale mund të lindin për të marrë pushtetin. Nuk do jenë të majtë apo të djathtë si ata që njohim. Mund të jenë ekstremist, njerëz që besojnë se liberalizmi ka qenë një shkatrim. Mund të jenë pro-rus putinist, mund të jenë sovranist trumpist dhe natyrisht do jenë nacionalist. Kundër të vegjëlve dhe kundër të huajve, ndoshta edhe kundër të pasurve, siç po ndodh sot në Europë me oligarkët rusë. Histeria e moralshme për të marrë pronat është kthyer në garë mes shteteve. Shtetet kanë dalë në det të hapur dhe po ndjekin jahtet, por ky ushtrim nuk dihet ku çon. Gjysma e Europës përfshi edhe ne e ka parë këtë gjë 70 vjet më parë kur njerëzve ju morën pronat dhe pasuritë në emër të barazisë. Kush na garanton që kjo nuk ndodh sërish? Nëse dje sekuestroheshe se je hebre, sot zhvishesh nga pasuritë se je rus, nesër mund të të merret prona
se je francez, apo se ke votuar kundër Brexit, apo se ke furnizuar me pas dhëmbësh ushtritë e NATO-s. Ka shumë gjasa që këto të mos ndodhin më kurr në formën që i kemi parë, por në Europë kurr mos thuaj kurr. Këtu nazizmi dhe komunizmi përgjojnë pas dere. Europa fle me këto dy skelete në dollap. I pari ushqen luftën, i dyti lind nga lufta. Lufta e fundit në Europë vrau 100 milion njerëz. Komunizmi robëroi më shumë se 2 miliard. Lufta e dytë botërore përhapi komunizmin dhe një mbeturinë e komunizmit sovjetik sot po shkon në luftë në Ukrainë. A do ishte Shqipëria një vend komunist nëse nuk do ishim pushtuar nga Gjermania naziste? Unë mendoj se jo. Me shumë gjas do ishim një vend i varfër, por normal, ku prona nuk merrej nga shteti dhe ku mund të votoje kundër qeverisë, siç edhe kishte ndodhur këtu para luftës së dytë. Fatkeqësisht ne kemi qenë dy herë nën perdën e gabuar. Dëmin më të madh në histori pas turqëve na e kanë bërë gjermanët. Kush mund ta mendonte këtë para 100 vitesh? Po kush na garanton se Gjermania nuk kthehet aty ku ishte dhe nga nevoja për tregje dhe lënë të para nuk e ndan gjysmën e Europës me Rusin? Gjermania po armatose duke shkelur traktatin e Versailles 1919, që e kufizon ushtrinë e saj deri në 100 mijë njerëz dhe me një numër të limituar luftanijesh dhe flota ajrore. Një javë më para ju vendosi të shpenzojë 100 miliard euro për tu armatosur. Një shumë e barabartë me buxhetet e të gjitha vendeve të Ballkanit të Marrës së Bashku, përfshirë edhe Greqinë. Duket sikur të gjithë po marrin armët dhe po shkojnë në takimin e pasdites në klubin Europa. Çfarë ndodh me Bashkimin Evropian nëse sovranistët dhe nacionalistët fitojnë në disa vende, si pasojë krizës ekonomike, rritjes së çmimeve dhe anarshisë sociale? Nëse Bashkimi Evropian shpërbëhet, kush na mbron ne nga aventurierët, nga anarshistët, nga radikalët e rrugës, nga ignorantët, nga puçistët, nga juntat, nga të dëshpëruarit, nga barazitistët e uritur, nga kanibalët e kapitalizmit apo nga çrregullime patologjike që i kemi provuar? Askush nuk na mbrojti nga komunizmi për 50 vjet. Europa na braktisi, Rusia na braktisi, Kina na braktisi, Amerika as u mor me ne. Na lanën mëshirën e një njeriu që rendin e tij e quante diktatura e proletariatit. Po sot kush na mbron ne? Kush i mbron popujt e vegjël? Në dekadat e fundit demokracia krijoi bindjen bashkë me iluzionin se të vegjëlit mund të jenë të barabartë me të mëdhenjtë duke ulur në tavolinat e tyre dhe duke marrë dhe të drejtën e vetos, siç ndodh në Bashkimin Evropian. Nëse do kërkonte të antarësohej në BE, një vendi me 140 milion banorë si Rusia, do i duhej patjetër vota e një vendi me 1.4 milion banorë si Estonia. Ky ka qenë rregulli deri para Ukrainës, se pas saj nuk dihet më çfarë ndodh. Rusia mund të shkojë në takimin e klubit Europa me një bombë nukleare në xhep dhe Estonia bashkë me gjithë të tjerët do ngren duart për të votuar. Pas Ukrainës pesha vendeve të vogla mund të relativizohet edhe më shumë, sepse tani është madhësia dhe jo demokracia ajo që përcakton fatet e popujve të botës. Viktima e parë e luftës në Ukrainë është besimi ynë demode, se demokracia të mbron jo vetëm nga vetja, por edhe nga të tjerët. Kjo nuk është më e vërtet, e me gjithatë demokracia mbetet e vetmja mënyrë për të na mbrojtur nga vetja, që në rastin e Shqipërisë është armiku ynë më i madh. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit.